Besoj të jemi duke u knaqur së bashku me artistët Shkodran, me artistët e ftuar dhe me shoqatat që na shoqërojnë si kurse ishte edhe shoqata e Gorës këtu përveç se Vatra jon, por se producenti i këtij eventi, zoti Xhelal Halili, atëherë producenti i Sofrës Shkodrane, zoti Xhelal Halili, dëshiron të jap edhe disa inkurajime për artistët pjesëmarrës në Sofrën Shkodrane prej një kohe të gjatë së bashku që punoni. Zonja dhe zotëri, mysafirët e nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në spektaklin tradicional hit të fundvitit Sofra Shkodrane. Sofra Shkodrane ka 23 vite që udhëton me artistët më të mirë të Shkodrës dhe gjithë trevave shqiptare. Po jeni ju ato që jepni gjallëri të bukur Sofrës. Ju jeni mysafirët e nderuar, si gjithmonë, keni mbushur sallën plot. Do të bëjë falendin veçantë për shoqatën Vatra jon, shoqata mbarkumtare, me president zotin Vlash Marxhega, si që të mund, është mesafir në Sofrën Shkodrane. Artistat, pjesëmarës, mjeshtë në malë besikësinore dhe gjithë më rallë, bejtajit, këngëtartë, dhe misë që kanë orë nga Athina, kanë ulëtuar për të ardhë në të spektakël malështorë. Dhe gjithë një për një përshëndes. Atëherë, pa humbur kohë, ftoj për të marrë dy mijë grupin Gazamaras, Sazim Çelën dhe Gat Skudrinën. Certifikat mirënjohje jepet grupit Gazamaras zotit Sazim Çela për pjesëmarrjen në të gjithë aktivitetet e Sofrës Shkodrane, si dhe kontributin për pjesëmarrjen në të gjithë aktivitetet që organizon Shoqata Kulturore Artistike Jehona Shkodës. Me respekt dhe konsiderat për dy artistët humorist që ka 23 vite që morin pjesë në zot spektakël dhe në Sofrën Shkodrane. Sazim Çela gëzofsh. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Përsëri certifikat mirënjohje i jepet grupit Gazamaras, të dy janë grup Gazamaras Qazimi Koci, zotit Gat Skudrina, për pjesëmarrjen në të gjithë edicionet e Sofrës Shkodrane, si dhe kontribut dhe pjesëmarrjen në të gjithë aktivitetet që organizon Jehona Shkodës. Gat Skudrina, më gëzosh. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit për jush. Të shpeqeni do mbas lëvizje ban edhe humor për publikun. Sipas të banim shfaqjen, Silvana ka ndërruar punën e tij. Dhe humor bëhet gjithmonë për topsi e për të meta. Për çdo ditë në Shkodrën ton dalin treja barcoleta. Për vit të ri më të mirat i mbledhim që të gjithë me to të lozim e të qeshim. Tani e kemi rrobën ne. Po, patjetër. Hajde Margas. Ku je mërë se s'këm po koherë, s'këm po koherë, ku je? S'ke pas këmë në bëmër. Se mërë ku je? Kam kënë në burgë. Ku je kënë? Në burgë. Po që ke bëmër, thashin këra që ke kënë në burgë? 3 vjetë burgë. 3 vjetë burgë? 3 vjetë burgë. Po që bëmë në mërë, që bëmë në mërë 3 vjetë burgë? A, që bëmë në. He? Ti jetën, ti e di se unë jetoj me ata dele. Po? S'kisha siguru bazën ushqimore. Po, po, po. Ja shahati kam shiut mollarin me bar, plot me bare, me kashte. Shkova e tja vola mullarin, dëng, e nërkova në karroc e qova në shpi. Kura i kiste pas kamra, kamra të fsehta, më kishin po, më qitin në gjyqë, më rrasin 3 vjetë burgë. 3 vjetë burgë për i mullar ka është? Për s'kamra 3 vjetë që kam dalë. Po habitim. Pse? Burgë kam balon. Sa ke më burgë? Unë kam baj muj, asë i muj të manja, bile, adina, asë i muj të manja. I vetimi muj? E, basi muj mërë jo. Qa bani ti? Unë theva i bongë. Mora të në të pare, shkova theva bongën e dytë një atë më kopën, e më rrasën në burgë. Asi muj jo e burë, asi muj. A kësaj nuk i thëjnë drejtësi, marë. Kja nuk ka dhe drejtësi, sa sa... Se më së drejtësi? Nuk ka regullë të manë. Se më së drejtësi? Mu për i mullar me kashtë, me mullar me parë, më kanë dënu 3 vjetë, e ty ke thy 2 banka, e të kanë dënu vetëm i muj? Asi muj të manja, bile. Ka mundësi, ka mundësi. Që? Ka mundësi, sa i shishtari jetë, s'ka mujt me hangër barin, pare dhe mija i ka hangër tëna. Kam pa se ke godit shpit të mrekullueshme. A, që farë shpijet kam godit? Dy koqe kam godit, shumë koqe. E të refër një. Në borë ishte i qeni malë. E i qeni malë, e dhije, kam të malë, i malë qeni ka qeni. Sa ishte qeni malë? I kishte gjatë zutit. Qeni kishte gjatë të manë. A kështu, e? Kishte gjatë të manë ty. Vete mu nuk mle. Ja, nuk le ty, se t'ka shok. Mirë më në kasë. Ta zhojmë se je këtë shpini re që ka këtë dit. Po.
E ke godit me dy dyr. Me dy dyr shpia mo. S'kam pa kur shpi me dy dyr. Shpia ka një der, hin mren edhe maran puna. Ti dy dyr, der këtej, der këtej. Po më bo ardh prej këtej, hi prej këtej. Po më ardh prej këtej, hi prej këtej. Ta zëm se jenë shpi mren. Po. E ke dy dyr të me ullona. Po. Kërset gruja ndonë një në ndir. Hape gac, hape gac. Kërset qenin tjetër ndir. Gam, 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 se të më hi mren. Te xhenim gam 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 te gruja have gats xheni gam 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 gruja have gats kuja hop deren porit xhenit agrush dihet mo mo porja hopi xhenit xhenit po xhenit xhenit pse xhenit sot ja hopi deren xhenit xheni pushon sot ja hopi deren grus gruja fillon e leh mozi hajde mar mu hajde ha mor xhen s'kam pa ka her mor po s'ke pos ku men bova se jam jashtetit jashtetit po si jashtetit mor Ja shtetit me kohat, kohat është 6 vjetë që jam jashtë, jam në Angli. Në Angli, e? Po. A ke në nërëshim kështë në gjenjen? Nërëshim, jam martu, kur gjënë tjetër? Je martu? Po. Pa për kohë morë është nusën për Shkodët, a për Gjinokastët, a Tironët, a? Grunë e kam prej Argentinët. Argentinët? Po. Kampion e botët? E kam bonë për bora kampion e botët, ta shkanë morë kërë A merresh vesh studi argentinisht nuk din gjuhën argentinë se e din ti? Po. A merresh vesh ti me te? E nuk e di gjuhën unë, a merresh vesh me te? Pa, a din gjuhën argentinës e. Po ti, a ke grun shqiptare? Po, shqiptare. Edhe këta tonë grot shqiptare i kanë mos janë tu marrë vesh me grot e ty në këta. E mu se ozo. Gac. Ti e dinë se unë jetoj me ata dele. Po dele ti kemo, bolke dele, bol. Jo bërë bol, një 4-5 kam, po njata i rujë mirë. Po bukur e dimo, bol dalin. Qohët e më vjeni dit, i natë, bujarë që amili, thotë që azim ma shkruj tekst kongët. Po, bukur fërët mërë? Po ta shkruj mërë bujarë, e tu ju habit me bujarin. Po. Tu ju shkruj tekstin e kongës bujarit, më kishtë e hi ujkun dele, më kishtë e hakër dy kongëra. Dy kokra. Ka hangër ujko dy kokra dele, e ban burri kështë për dy kokra dele. Dy kokra të bat mirat. Për i të zëtë rëzikë. Dy kokra dele, ban burri për dy kokra dele. Në halë jam unë. Që halë të këti? Ka i zëtë ditë që më karë vlaj për e Amerike dhe më ka hangër 5 kokra. E këpras. E këpras. Pa në funit, të i vlajt i pas ka hangër. Po mërë po. Ai ujko i ati ka hangër janë shtu si kjo aqjetë. Nësa i vla jem më deshë mi jamon frilik. Gac, atër me ble mjallët. Mjallët, po si për vjetë, marë që asim, si për vjetë. Dy shishe mjallët me miruj, dy shishe mjallët, si i kam marë për vjetë. Dy shishe mjallët i dënë ti, e? Po, dy shishe mjallët miruj. Majer, vetëm se nuk po pytë për shmimin. Po, po, 25.000 lek ma i shishe janë shtu si e kam marë për shdo vjetë. Ja, e lë ka luftash. Që ka? Luft në Ukrajinë. Luft nuk rahin? Ashtu shmimi i naftës, ashtu shmimi. A shkojnë blet tuja me kullot nuk rahina? Jo, nuk shkojnë blet me kullot nuk rahin, po ashtë rrit rrit nafta, ashtë rrit benzina, janë rrit karburantet. O, qasim, me që punojnë blet tuja me nafta me benzin? Gac, që kena pi më rame? A, që kena po, e na po, rumull. Topje na po, topje na po. O, që kena pi. Kur shkove në shpi? Jam kërjës vetit, kur shkove në shpi, të gruja, kur po gruja deshëm, kështë, që të gruja? Që pa të me thonë, mos pa që me thonë, sa kërësi të ndirë, i thëmë, më hapë, më djerën, më hapë, e sa më ka po mu, ku që më ka gjithë të mu, e fillaj të shkullë flok të vetë. Flok të soj? Po flok të soj. Krejtishtu. Këjtë është tomë ka në odhë dhe mu. A, nërshim të vogël, se gruja jeme nuk shkulli flok të esaj, pa shkulli flok të e mi. U të unë s'ka pas që me shku se jem kënë të latës. Falenderit. Falenderit. Ha, maj gru, ku je? Qa ke? Si qa ke, maj, pa vjetë, orat 12:00, vjen gruja në shpi. E be? Si edhe, maj? Pune ma dhe fërt. Pse, maj, pune ma? Pa ti në co erdhe mram, dy mas mis natët. E ma maj... Se e burë maj mirë tja? Unë nuk jam burë maj mirë, pa unë nuk jam siti. Se që jeti? Unë jam zëgi lirë, unë vikur të më teket. Zëgë jam edhe unë, pa nuk jam e lirë, se unë vikur të më lëshojnë tjertë. Alo? Alo?
Alo. Personi që kërkoni është i parë hiqëm për momentin. Ej, drejt që pun. Te 4-5 dit ishtu më përgjigjet. Qa drejt që i nga kështu mëre? Ma së mërzit një se mo nuk e mini i këtë fjallë, personi është i parë hiqëm. Kam bisedu me Alp Telekomin, kam bisedu dhe me Vodafonin, Amecen edhe Eagle Mobile, dhe qysh me 1 janar, do të thohet, personi nuk përzizet se është i po ftyr. Të dashtun miq, në këtë moment kërkoj vëmendjen tuaj maksimale. Është një moment i veçantë, do të kujtojmë sonte, mjeshtrin e madh, mjeshtrin e skenës, të ekranit, të sofrave shkodrane, artistin e madh të kombit shqiptar, Paulin Preken. Ju lutem një duar trokitje të madhe, mundësisht ngrihunin kam, se meriton. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. I paharruar, Pavlin Preka. Na mundoj shumë të në sofrën shkodrone, por Pavlin Preka ka kënë kërjusi i sofrëve shkodrone. Me humorin e ti, mashtor. Të është i po ju këtë zëjtë vetëm një. Pavlin Preka ka jetu vitet e fundit në Itali. Dhe e ka për jetu shumë kes iken nga Shqipnia, por rrethanat e jetës e mundësun me shku pranë fëmijëve të vetë. Në kishtë rotha si rëshkin me hangër pilaf me langë kocësh. E i thëmë gërusët Kristin, Paulini përvesë e ka këni shkërqyshme, ka dhe i familje shkërqyshme, edhe një gëruzoj ka lanë, i thëmë Kristin së thëtë me shku me në ble një 2 kile koca, për me bërë langën me bërë pilafin. Pa mërë pa vlinë të në bashkaj pa si i thëjnë kocave, italisht. Italisht i thëtë Paulini, i thëjnë oso. Që e menën thëtë të roja i teatrit, si kina pas Osman Gruden. Që e menën të osoja, kina pas dy roje, osën dhe Malit Sejdinin. Që e menën thëtë të osoja, dhe thuj 2 kile oso. Shkana e thëtë 2 kile, hejtë dreshtë, që më thëtë Paulini, mi thënë mërë, roja i teatrit, mi banë 2 kile Malit. Si bor, hijet ka florinin dor Vajze bukur bërë si bor Hijet ka florinin dor Ike flokët dishta, dishta Shtat punoza në pesgishta Ike flokët gishta, dishta Shtat punoza në pesgishta Ecin rrugës dy vajza bashk, hije u paska barku jasht Ecin rrugës dy vajza bashk, hije u paska barku jasht Dhe kërtiza u paska hije, duket si kur pull ushtrije Dhe kërtiza u paska hije, duket krejt si pull ushtrije Zor shovaj s'pot thona, ato t'bardat pantalona Ige zor shovaj s'pot thona, ato t'bardat pantalona Vese qen kan të hull pare, gjith shka duket ashiqare Vese qen kan të hull pare, gjith shka duket ashiqare Deri lart me mini fun Paqet me parfum Deri lart me minifon I lyn paqet me parfum Një her bamet prekun vera Për tri dit nuk t'hishet era Një her bamet prekun vera Për tri dit nuk t'hishet era Muskon viktit kush ka dal Mrekullin e ka par Një bjall me vetur
sytë këndëru Një vajzë lësënjare Ka dalë në dritare Me shej Me shej Jakobo Jakobo Te vetura po mrabon Për me zil një ekuacion Te vetura po mrabon Për me zil një ekuacion Ku shka hi e ka pa një mrekulli Sekretarja e re si hana nërve Porin në një an Kamen për mikan Bluzen Bluzen E ka hap Se ka vap Sekretarja kura vitet Shepi fillon e jargitet Sekretarja kura vitet Shepi fillon e jargitet Parodi, selën me ta ka Vajzat janë një mrekulli Shumë të mira janë Ne volim në parodi Selët me ta ka Vajzat janë një mrekulli Shumë të mira janë S'janë si kosta, s'janë si lal Jam të omna por si mjal S'janë si kosta, s'janë si lal Ho ho, hey, hey S'janë si kosta, s'janë si lal Jam të omna por si mjal S'janë si kosta, s'janë si lal Ho ho, hey, hey Të amra për si mjall Koha juaj është e ardh Lule në prënver Mos se më një kokën lartë Se koka me rrer Koha juaj është e ardh Lule në prënver Mos se më një kokën lartë, se koka me rrër S'janë si kosta, s'janë si lal, jam të amna por si mjall S'janë si kosta, s'janë si lal, ho ho, he he S'janë si kosta, s'janë si lal, jam të amna por si mjall S'janë si kosta, s'janë si lal, ho ho, he he Jam të amna por si mjall